Juliana Nura, eliminuar gati 2 javë më parë nga Dancing with the Stars, vazhdon ende të shpreh pakënaqësitë e saj në lidhje me largimin nga programi. E ftuar së fundmi në natën në Aulon, ndër të tjera Xhuli tha se juria e emisionit i njohur e përbën nga Ilir Shaqeri, Lori Balaj, Balbona Selimllari dhe Olta Gixhari voton konkurrentët me miqësi. Fundja është një show dhe i ka përfitime dhe njerëzit e vet. Unë mendoj se juria ka vendosur që të mos shkojë më përpara, sepse i ka të preferuarit e saj. Mëtej Juliana nunguroi të thoshta emrin e dikujt që në spektakël nuk duhet të jetë, po flasim për Arnita Beqirajn, e cila sipas Julianës e ka dëshmuar se nuk di të kërcej. Ndërsa nga ana tjetër, ajo tha se fituesja do të jetë Fifi për shkak të historisë që ka me Top Channel.